מביאים אותו זר. פרגל, פרגל, אני רואה שאתה פה. אתה בא מקום הניחות? פה. Një proteste në zonën e Mirditës dhe shohim që ka aktivistë vetëvendosur që janë shoqëruar në polici. Sa orë kanë qenë në polici? Ato kanë u bën tashmë disa orë që janë shoqëruar në polici. Janë marrë në mënyrë komplet paligjshme, për mendimin tim. Nuk janë prekur përgjatë protestës, sepse protesta ka qenë e dukshme paqësore. Ne kemi mbështetur banorët e fshatit Thirr për një hidrocentral që po ndërtohet aty dhe në bashkëpunim me ta dhe disa organizata mjedisore, po edhe banorët e Zall Gjoqaj kanë marrë pjesë aty, ne po ashtu si lëvizja vetëvendosje dhe një moment caktuar është bllokuar rruga duke ju komunikuar policisë. Megjithëse aty ka pasur një lloj rezistence, ne kemi qëndruar vetëm 5 minuta në bllokimin e rrugës. Kemi përcjellur mesazhin ton paqësor, kemi qenë të ulur dhe jemi larguar paqësisht. Pastaj në kthim policia i ka ndaluar automjetet ku kanë qenë aktivistë të lëvizjes vetëvendosje dhe i kanë shoqëruar në komisariat, në komisariatin e Lezhës, disa prej tyre. Në ndjenjën time janë edhe banorë të fshatit Thirr dhe Sang që janë ndaluar dhe janë dërguar në komisariatin e Rrëshenit. Keni patur komunikim me aktivistët gjatë kësaj kohë që kanë qëndruar në polici? Jo, unë nuk kam patur komunikim, vetëm se familjarë janë këtu përballë komisariatit, aktivistë po ashtu, cilët e kërkojmë që të përgjigjet ky institucion dhe të lirojnë aktivistët sa më parë të jetë mundur. Me kë keni patur kontakt sapo erdhe këtu? Ju a shpërgjigjen ndonjë nga policia e Lezhës? Ne aktualisht po presim përfaqësimin ton ligjor që po vjen nga Tirana, që është përfaqësimi i lëvizjes vetëvendosje dhe do të futemi në një komunikim zyrtar juridik me ta dhe do njoftohemi në vazhdim se si do jenë procedurat e këtyre aktivistëve të cilët po mbahen padrejtësisht në komisariat. Çfarë do të bëni nëse nuk do të lirohen? Ne do të qëndrojmë këtu derisa ato të lirohen. Protesta edhe njëherë ka qenë vërtet paqësore, prandaj u bëi thirrje gjithëve që të qëndrojnë dhe të kërkojnë lirimin e tyre. Faleminderit.